Live from Tirana. Live from Tirana. Në lidhje telefonike kemi Saimir Kodrën. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se na vjen. Jeni? Mirë. Mirë, faleminderit. Ty si të kemi? Më vjen mirë që nga një mik më kaluat një portret identifikues. Ju falenderoj. Patjetër. Më e pakta. Saimir, pa humbur kohë, kalojmë tek biseda jonë, duke qenë se jemi me lidhje telefonike dhe sigurisht kemi mundësi të limituar kohore. Së pari, çfarë pjese luan Top Channel-i tek Saimiri? Top Channel-i? Tek unë? Po. Shiko, Top Channel-i është një dashuri shumë e madhe imja. Sigurisht në dashuri ka dhe lumturi, ka dhe grindjen, ka dhe nervat, ka çdo gjë. Por pasi kalon një periudhë, ngjelet pjesa më e mirë, ngjelet dashuria. Që një Top Channel-i për mua është një gjë shumë interesante. Është një shkallë e jetës time, e cila më ka bërë të mundur të arrij atë që dua, më besoj atë që unë doja ta bëja dhe e bëra dhe nuk i zhvinjeva. Është e bukur. Ju çuna nuk e kuptonit dot as radio tani për momentin, duhet ikni që aty të kuptoni se çfarë janë gjërat. Gjërat kur nuk jo kur i humbet, por kur nuk je i kupton se sa të mira janë. E vërtet që ndron. Sa mirë pa diskutim që ju jeni figurë identifikuese edhe fiks fare, po edhe e programeve investigative në Shqipëri. Edhe thuaj emrin edhe këtij dytë, se patjetër, po patjetër, po pse jo? Pse jo? Edhe e stopit sigurisht. Dashuria e parë, mos harrojmë këtë. Me që jemi për 20 vjetorin e topit. Ideja është që pa diskutim, nuk e di, dua të pyes më së miri për rolin që ka luajtur te ty si person, ballafaqimin me aq shumë problemet shoqërisë shqiptare që në kohën unë besoj fiks fare ka filluar në Top Channel që në vitin 2002-2003, ndoshta edhe më përpara, apo jo? 2002, sa për Top Channel, atëherë kemi filluar, po, diçka një ose dy muaj më pas, po, ka qenë si emision. Edhe besoj patjetër ai program ka luajtur një rol në atë. Sigurisht ju keni qenë aty në një moshë caktuar, po karakterialisht besoj që ju kam prekur ato sfide që keni hasur gjatë shumë viteve në fiks fare dhe tani pa diskutim, por që në një qasje të një njeriu që do të ngjizet, të rritet profesionalisht, nuk ka se si të mos lejë gjurmë puna që ai bën. Ose dashuria që ai ka për punën dhe impinjimi që ai ka për të. Sigurisht e gjitha kjo në anën karakteriale ndoshta nuk më ka ndryshuar, sepse unë gjaja kisha formuar atë i fort, kokshkrek dhe pak budalla. Po më ka bërë më njerëzor, më ka bërë tim më realist me gjërat, domethënë dhe sigurisht të profilizohem ose të kem qasjen për të ndihmuar njerëzit, për të zgjidhur problemet, shqetësimet. Kjo është, domethënë kjo është aja e gjithë kësaj gjëje ose këtyre emisioneve fiksit, topit edhe emisioneve tjera. Fake office, nuk e di unë, se tash nuk kujtohen gjithë emrat e tjerë. Ja, sigurisht. Më duhet ti përmend, nuk jam xhelos. Saimir, në këto 20 vite Top Channel tani më mbër 2 dekada. Çfarë është diçka që nuk do thoja termin, nuk e ke ndarë me publikun, po diçka që ke pranë zemrës. Diçka që ndoshta je egoist mjaftueshëm sa ta mbash për vete, por tani erdhi momenti që pse jo ta ndash. Tash më duhet të them emrin e një të dashur që kam pasur. Kështë që ndë një regulismi është mirë që dhe të mësot rra gruaja, e kupton, duhet të ambash për rënda. Në këto 20 vite Top Channel, qëfar doje mësë shumë ti dhe qëfar të mungon mësë shumë ti? Exact. Do doja realisht, do doja të nuk e them për hir të un jam çik i troç i ndihmim se shumë do thon tani historia etj. Do det shumë kishte tan hoxhën përballë, do thot faleminderit për mundësinë që më dhe. Edhe një gjë tjetër që nuk të zgjënjeva, realisht më dha një mundësi nuk e zgjënjeva, pra nuk kishte nevojë tani të ndronte 3-4 se mirë apo gjithmonë çfarë të tjerë, sepse ja doli ai se miri që zgjodhi. Dhe pra doja ta falenderoja për atë mundësinë që më dha. Më mungon shumë Top Channel-i atyre viteve. Sigurisht më mungon në fillim radio ku ju jeni çuna tani. Si frekuencë, jo si ambient, se ne kemi qenë shumë ndryshe. Më mungon Bojgeni, Fabiani, Gerta, Alketa, Tori, Aldo, këto 10-15 veta ashtu diçka më pak që ishim. Më mungon sigurisht më pas Top Channel-in ato vite, punë, sakrifica pafund.
më mungon çdo gjë. Por që jeta është e bukur sepse ka momente të bukura. Ka faze si absolutisht po tjetër. Po më mungojnë, po kjo nuk më ka bërë asnjëherë pesimist, përkundër, më ka bërë të kërkoj edhe vetja dhe jam ky që jam. Ndoshta nuk e di se sa i formatuar për atë që më shikon ose sa i arritur, por me këtë që bëj besoj që ja kemi dalë unë dhe kolegët e mi të gjithë. Saimir, çfarë emocioni ka qenë për ty kur ndizë llampa e kuqe rek? Domethën çfarë si organizoi qenia jote? Si shiko, në ato fillime unë vija nga historia e radios. Mhm. Dhe në ato fillime nuk e kisha fare idenë që llampa e kuqe do thoshte që unë do të çikoj ka ajo kamera. Shumë herë, më thonë vdesh disa ditë ose javë që ta kuptoje që kamera punuara diagonal X, kjo ishte e krau tim, se unë shikoja atë që kisha drejt, pra që ishte e gentit dhe doktorit. Dhe të kuptuam pasaj që ishte kamera mesit dhe nësorit e tjerë. Është emocion, sigurisht sot nuk kam atë lloj emocioni me dritën e kuqe, se ka ngaluar patjetër. Në sens. Por kam përgjegjësi përpara se dritës kuqe. Është ajo drita kuqe është janë 1 milion e gjysë shqiptarë janë ulur në përshpi, në lokale, në tavolina që un flas me ta. Është vërtet. Saimir ishte po patjetër. Patjetër. Është vërtet mbi të gjitha. Por ne ishte krejsi shumë veçantë që patë mundësi të të kishim në radio për të folur disi në retrospektiv, edhe faleminderit shumë për i teje. Quna ju uroj suksese, faleminderit. Mbajeni fort radion, sepse televizioni është shumë i bukur, por radio është një dashnore që nuk harrohet kur. Absolutisht po. Faleminderit njerë që ke ndikuar modestisht edhe në rritjen e brezit tonë, sa tani duhet të thuar dhe kjo, ca gjëra duhen thënë, ca kontribute duhen dhënë. Patjetër, patjetër që po. Të urojmë ditën e mbarë. Ju i thapë, inshallah i kanë bënë trend dokumentar. Të urojmë ditën e mbarë dhe gjithë të mirat. Faleminderit shumë. Live from Tirana.